Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Shkodër mesditën e së njëjtës. Musa Bajraktari, 69 vjeç, u qëllua për vdekje me një mjet prerës nga fqinji i tij, 60 vjeçar, Xhemal Zeqiri. Ky i fundit ka rënë në pranga, ndërsa uniformat blu dyshojnë se pas krimit qëndron një konflikt për motive të dobëta. Trupi i pajeti Musa Bajraktarit u gjet një ditë më parë në një kanal, disa metra larg shtëpisë ku ai jetonte, në postrib. Fqinjet kanë gjetur trupin e më pas kanë njoftuar policinë. Fillimisht është menduar vdekje me shkaqe natyrale, por nga hetimet e kryera prej ekspertëve të kriminalistikës janë konstatuar shenjat e dhunës. Autori i krimit është larguar me shpejtësi, por u arrestua vetëm pak orë më vonë, ndërsa është sekuestruar edhe SØPATA me të cilën goditi fqinjin. Banorët e zonës shprehen të tronditur për ngjarjen e rëndë. As me alkohol s'ka kenë kur, ka qërë familjen e vetë, as një gjonë. Për ne ko kenë në rrumë, për ne ko kenë i mirë, u për vedi s'kam posë kontë. Familia Bajraktari ka hapur dyert e mortit dhe jashtë kameras thonë se me autorin dhe familjen e tij nuk kanë patur konflikte. Ngjarja i ka shokuar, ndërkohë që policia ka marrë në mbrojtje familjen e autorit të krimit që jeton pak metra larg shtëpisë së viktimës.